Zoti Kryetar, kushdo që flet në këtë Parlament, minimumi duhet të mbajë përgjegjësi për fjalët që thotë. Në Konferencën e Kryetarëve unë kam qëndruar gjatë gjithë kohës së diskutimeve, kam folur edhe për komisionet hetimore dhe pas diskutimit jam larguar për të drejtuar një komision tjetër. Por pak rëndësi ka, se këtu në Parlament çfarë nuk po thuhet dhe nuk mban njeri përgjegjësi, jo më për gënjeshtrat. Së dyti, i kemi kërkuar në Konferencën e Kryetarëve listën e ligjeve, nuk është publikuar, por ajo lista atje me 23 ligje është asgjë krahasuar me votën kundër imunitetit të zëvendëskryeministres. Ajo është vota që duhej për integrimin, vota për imunitetin e zëvendëskryeministres, ajo sot po e mban peng procesin. Lista me 23 ligje, në qoftë se do të ishte ndarë me opozitën, do të ishte diskutuar me opozitën, sigurisht, ashtu siç është bërë në disa fusha të caktuara, sigurisht që do të kishte pasur debat, do të diskutonim me kundërshtitë tona, do të ishte mbështetur ose jo, është çështje tjetër, por kjo është histori. Sot Shqipërinë po e mban peng ajo vota kundër imunitetit të Belinda Ballukut, ai është problemi kryesor. Pastaj këto listat që tunden këtu në Parlament për retorikë boshe e për politikë të ditës, janë thjesht gënjeshtrat e radhës sa për të kaluar edhe ditën e punës sot. Faleminderit! Faleminderit! Sipas radhës, zoti Agron Shehaj dhe më pas zoti Erald Kapri kanë kërkuar fjalën për procedurë. Faleminderit, zoti Kryetar! Kam